Dua me njërë të përshëndes, zotin Luciano Boci, në nëngretari Partisë Demokratike të Rithemerimit. Zotin Boci, falem derit për këto minuta. Falem derit ju. Kuvendi dorëzon në SPAK nuk bëm ko, brënda 2 orë shtu e se vendimin për heqen e imunitetit dhe Sali Berisha është në këto momente drejt arestimit. Qëfar shënon, zotin Boci, kjo moment për Partinë Demokratike? Qëfar ndodh pas këti vendimi? Flas edhe politikisht, por edhe moralisht për demokratët? Ani, qëfar shënon është pyetja? Me parë dhe nuk do përdor fjalët e mia, por do përdor intuitën e gazetarit që kishte bërë kronikën, i cili theksoi në mënyrë të njerëzore, instinktive, që deputetët e Partisë Socialiste erdhën shumë herë sepse kishin 30 vite që e prisnin këtë moment. Pra, kjo perifrazon të gjithë situatën atë që ka ndodhur përgjatë këtyre viteve, që lidhet me sulmin politik ndaj Sali Berishës. Por jo vetëm ndaj Sali Berishës, por dhe Partisë Demokratike dhe opozitës në tërsi. Pra, është një akt politik i pritur prej 30 vitesh, i investuar në këto 10 vite pushtet, në forma pista, në forma kapjesh zgjedhjesh, në forma kapjesh drejtësisë, për mbajtur në pezu statusin juridik Partisë Demokratike, dhe për goditur me drejtësin e kapur, në thonjë za ere, pikërisht kreu me Partisë Demokratike, si kurse dhe një pjesë të zinxhirit opozitar drejtues në Shqipëri, si që ka ndodhur edhe si që mund të ndodhë, sepse tek e fundit ajo që ka shënjohet, të rëgon qartë azi që Shqipëria është duke mbyllur një cikël demokratik 33 vjeçar, sepse sot është një vendim i parlamentit dhe kalon në një fazë tjetër të organizimit saj politik, autokraci, e miksuar me lirinë e tregut, që janë modele mikste të huazuara të aplikuara në Azi dhe të huazuara nga atje. Kemi Vietnamin, kemi Kinën, s'mund ta krahasojmë Kinën se Kina është fuqi ekonomike, por një krahasim me Ho Chi Minhin dhe Tiranën mund ta gjejmë në mënyrë adekuate. Dhe ky cikël demokratik ka lënë pas historinë e tij dhe vërtet është për të ardhur keq që Shqipëria, një vend me vokacion evropian, është dorëzuar para modeleve aziatike. Sigurisht nuk ka ndodhur, rastësisht nuk ka ndodhur, sot ka qenë investuar dhe sot janë duke marrë disa frute, disa rezultate. Se shihet në mënyrën si sillet parlamenti, në mënyrë palishme, si u sol SPAK-u në mënyrë krejt palishme, me një akuzë politike, mënyrën se si dikush nga njerëzit e gëzuar të qeverisë tund kokën e tij për arritjen e këtij momenti politik, si dëshirë emocionale politike, në mënyrën si u soll gjykata kushtetuese, sepse i përmenda këta ose këto institucione për thënë që ku është pushteti i pavarur, institucionet e pavarura në Shqipëri, ku është drejtësia e cila nuk lexon, është e verbër, nuk lexon as nenet që i detyrojnë ato për të mbajtur një qëndrim. Megjithatë jemi para faktit të kryer, zoti Boci, 70 vota pro për të zhveshur zotin Berisha nga imuniteti dhe thotë që edhe pa imunitet tani jam më i fortë se kurrë. Po demokratët a janë më të fortë pas zotin Berisha? Ndaj u pyeta pak më parë moralisht dhe politikisht. Dakor, pra tashi më ke marrë në intervistë për thënë mendimet e mia. Apo jo, jo për të zbuluar kuriozitetin e gjërave të vogla. Edhe po them që ajo që ka ndodhur është më alarmante se ajo që ka ju bëni si pyetje apo transmetoni dhe se të pranosh mbylljen e një cikli demokratik dhe rënien në autokraci, kjo nuk është thjesht detyrë e atyre demokratëve që kanë dalë në shesh, se jo në kote bëjnë një parashtrim tim. Nuk është detyrë e një qytetari thjesht, nuk është detyrë vetëm një bujku i cili pret marrë subvencionin e radhës që të nxjerrë burrë gojës fëmijëve të tij. Jo, është detyrë e elitave, duke nisur edhe nga politika, duke nisur edhe nga media, duke nisur edhe nga pjesa e akademisë shkencore, trupës shkencore që Shqipëria i prodhon me shumicë, por që kur vjen puna për të reaguar për problemet themsore jetike Shqipërisë ka një heshtje totale për shkak të asaj kapje. Dhe kjo situatë është më dramatike se sa vetë gjendja para faktit që zoti Berisha është pa imunitet. Dhe nuk ishte ndonjë pa pritur. Ishte ajo pritja 30 vjeçare që u kurorëzua, ajo dëshira e revanshit politik e shprehur në fytyrat dhe pamjet e shumta të atyre deputetëve që
hyni në sallë në atë formë për shëndetse, apo janë thjesht gjëra që dalin në mënyrë të sinqertë, që tregojnë qartë që janë një trup politike rreshtuar dhe që kërkon në që këtë revansh, do më thënë, ta transmitoj dhe tek publiku si element i suksesit pyre, sepse kanë mundur demokracin. Dhe nuk është e rastit, sepse ka dhe një okelio tjetër, Nipi i Spiro Golekës, në dhjetor 90-s u rëzua nga Froni, dhe sot në dhjetor të 2023-shit, pikërisht kërkon i haprugën burgosjes personit që drejtoj revolucionin demokratik në Shqipëri. Dhe në qëse ju i quani të rastit, këto më nuk nduket të rastit. Sepse i pari që kërkoj arestimin e Zotit Berisha, ishte Ramiz Alia, dhe data ishte 12 vjetor 1990. Në 11 nëntor, në vjetor, fali, u krijua Partia Demokratike. Dhe po në datën 12 u kërkua në 2023-shin arestimi i Isa Lij Berishës. Pra, koincidencat nuk janë në thjesht data përputhjesh se nuk vendosin me dorë, por janë data të raportuara për të përcjellë këto mesazhe. Në këtë vend demokracia ka vdekur, ne e dim, ka rënë. Nuk është retorik kjo që e themi ne, nuk e themi për shkak pozicionit ton politik. Kjo është ajo atmosfera, ose themi çfarë ka ndodhur.